gjona prej ndërtimtari, nuk e ndalon që të bëj atë që di më së miri. Jam njeri si gjithë në botë, kam një shpirt, kam një lot, kam dëshirë me taku, se lërgë të je jam qëllu. Je lag, je lag, ja shpirti tim, unë i vetëm si jetim. Hajtë arqenë me një kongë, me qatë të smonë. Se po më vetë, a kanë gjithë më mirë. Ndryshe prej këngëtarëve që dalin në skena të ndryshme, podiumi i preferuar i Argjend Selimaj për të kënduar janë këto skele. E me muzike kom fillu të merrem prej moshës, do më thonë prej shkollës fillore. Këndoj të nditën, do më thonë qështë jam në punë të punu, këndoj qështë jam në disponin. Unë muziken e kam, do më thonë, talent prej zutit, e që ato ja kom fillu më merë me muzikë, muzika më belqe shumë, e kam talent do më thonë për zëtë, nuk e kam trashikun për jaskuj. Muzika është për mu gjithka në kur zhjo me njësë, me njësën e filloj me muzikë, në punë ku shkaj këndaj muzikë do më thonë. Me kolegë kalej shumë mirë do më thonë, na punuj në pej 7 dhe në 6, edhe për mu, mu më duke të si një sahatë, do më thonë dita se kënaj me ta, boj majgare, dhe me dhonë, knujna, këcejna, qështu. Që një dit të bëhet këngëtar, e kishte ëndër që nga familia. Mirpo, thotë se nuk mund të andoj punën prej muzikës. Dhe më këngë që ndë gjonë, dhe muj që ti e finë, se në ty pa ta dashninë. Punë kaloj mirë, me kolegë kaloj bukur, puna nuk është që me thonë e zashme, edhe nuk kom vendos njerë me lonë punën për muzikë, dhe i sa të bëjt diçka për muzikë ma shumë. Unë menej që jam a i mirë muzikë, amo edhe në punë nuk jam i kesi. Dhe unë e pe kësoj punë dhe ma unë i siguroj të ardhërat e familjes, që mu ka du me punu për me siguro të ardhërat. Videot e ti tashme janë bërë virale. E kjo si duket është motiv për të riu nga Leqina e Skënderajt. Shikues e kam prit mirë, në TikTok dhe ma onë kom qitë një video, ka shku dhe në 207.000 shikime. Ka pas komente pozitive, shumë komente pozitive. Mun kam bërë shumë përshtypja të komente. Është konga e mentar kurtishit, te uta që kom qitë qitash mas mromi. Edhe është kënga e Taulan Bajraliut që kom qitë knasju pomë. Ka pas komente që më kanë thonë Lele bau shtelën se si e për këtë profesion, gjuje mistrin, dhe më thonë le atë profesion se si e për ta. Unës mu i melonja pa shtelën, pa arrit pak me muzikë. 23 vjeqi të regonë se me këtë do të kishtë të dëshirë të bënd të bashkëpunim. Duhet kisha pas qef me bon me Labina Tahirin, unë belqen shumë se këngëtarë. Më pëlqen shumë këngëtarë tjerë, Duli, Menta Kurtishi, Taulan Bajaliu, Borak Vehapi, më pëlqen shumë këngëtarë, ama duhet kisha po me Labina Tahirin. Unë mendoj se muzika ma shumë po këqyre se që po ngujet. Se tash për tash ma shumë po dolin, do me thonë femnat, meshkujt ma nërësh, femnat ma nërësh. Kolegu i ti i punës, Besfort Hasanaj, shprejet i lumëtër që kanë një shok punës si Argjenti. Se ty po më në nxesën, kam bitë firme zvina e shtina Argjentin me kënu, na jep shumë vëllet për punë, i shola më rrina herë. Po në du, si kolegë temë, si vlonë temë. Mos me ko Argjenti zdi, s'kisha mujtë me kalëzu që shështë, kërë na jep shumë vëllet, tanë kuën është të kënu gjithë, na shtina me kënu gjithë mënë. Argjendi shpreson që në të ardhmen të ketë më shumë mundësi që të shfaqë talentin e tij.